Un ka mardh në Gjilan në klasën e 6 në shkollën fillore Selami Hallaçi. Edhe për 5 vite natyrisht në shkollë fillore, atëherë kur ti e mëson shkrimin, leximin e tjera, po ka qenë i fat sepse një periudhë të shkollës fillore në Beograd, un ka mësu serbokroatisht. Pra, përfshi edhe shkronjat latine si Po, që janë alfabetin kroat. Pra shkrimin, fatmirësisht nuk e kom pas problem. Gjuhën, nuk kom guxuar me mendu ose me fol në shpitem serbokroatisht prej prindve të mi. Do me thonë, kjo ka qenë e Liç. ndalume, sidomos prej 88-ës e tek ne. Do me thonë, kur nana jam e ndjerë, bante qmas që të sigurante kaseta VHS nga të nxon pritja e vitit të Vitit ri ri. në RTP, më kujtohet bile profesor Enver Petrovci e ka pasur dhesh një vit të ri, ka qenë ashtu interesant pak si me gjysmë politik, më thash, dhe të gjitha këngët e Shkurte Fejzës, Shyrete Belulit, Ilir Shaqirit, dhe yjeve tjera të asoj kohe që për bosht kanë pas patriotizmin, unë pothuaj se i kum ditë përmendsh në moshën tem 7-8 vjeçare. Mos flasim më vonë, në midis Beogradit. Dhe ka momente kur se po dal ka Jo, pak po s'ka çetiti, lidhje po se Makedon ti vet këtë lirik, kështu që po i shkoj deri në fund. Ka momente kur unë e bëj një status politik, e shfaq një mendim politik diku në rrjete sociale. Dhe shpesh ndodh kur dikujt nuk i pëlqen diçka ta përmenin. me ma përmen Beogradin, me thonë, a ti e rritë në Beograd. Po, jëmë rritë në Beograd, unë nuk jam fëmi as një funksioneri, baba i mindjer ka shku në Beograd, puna ti e parë ka qenë sharagji, që shëgjem edhe të poezia e Esad Mekullit, Edhe që shkanë shku, që do shkanë thëmë, shku shumica e shqiptarve në shumica atë e shqiptarve, dhe nana ime ka qenë anvise, pra një Beogradi, për të gjitha ata që nuk e din, ka qenë ndër diasporat e para të shqiptarve në Kosovën e mas luftës dytë botnore. Pra, një pjesë është dëbu për në Turqi, një pjesë kanë bo punë të materana në Beograd edhe qendra tjera. Dhe, pra, po du me sëqaru këtë farë pune se nuk jem kon Nuk e ka një në klasë, privilegju mas atje fakti që ke bile rrit për në Beograd. kundrazi, do më thonë, sidomos është klasa, jem e pest, kur fillojnë, klasa jem e fundit në Beograd, kur fillojnë me u hallakat Si ka ata? hesapët në ish Jugoslavi, edhe kur nuk e arroj, unë vini i dit prej shkollet të qajt, sepse janë nisën për herë të pare, kom pas një qaty, mu, të më thonë, a, o një shqiptar, adin ajo është Shqiptar, me atë shqiptar pejorativ. po, me ofendim. Dhe kom pas shku të qajti, kom thonë, hej, kur përshkojmë në Gjilan, adin, kur për qa pëndodhe, dhe baba i ndjerë ka pas thonë që në fund të këti vitit krye edhe këtë klasë, edhe na përshkojmë për në Gjilan.